kanë dalë në portale dhe po marrin një shembull konkret me që më pyetët çfarë akuzash kanë shqiptarët. Po këto nuk janë akuzat e shqiptarëve. Po Florin e kam. Po. Jo, jo. Po ti marrin Florin, thon Teddy Blushi ka te kapi bank. Ti shkojnë ti marrin atje. Okej, pyetja. A ku diun ku mund të jenë? Kanë dalë dokumenta në lidhje me pronësit. Me pronësinë e kujt? Ja, një prej atyre është në lidhje me pronësinë e babait tuaj në gjirin e Lalzit, në një apartament atje. Po çka ka atje bëjmë? Si? Çka ka babai im te apartamenti atje? Ka një apartament. Po edhe në gjithë Lalzit. Po to shkoj ta sekuestrojnë apartamentin. Jo, mirë, mirë. Ta marr, t'ia falim dumanit. Tani. Ose në njëri pas rreth. Ka një problem me mua kjo? Jo, jo. Babai juaj është pensionist, ka qenë ish oficer. Ore, më fal, babai im është një njeri nderuar. Patjetër. Fal, nuk është legend si dumani. Babai im, unë isha kryeministri i gjithë Shqipëria, shiste bashkë me mamën time te pazari i ri. Po. Dakor? Po. E, nuk ishte si dumani. Dakor? Ishte një meditet, po. Ka ne problem babajin tim, të arrestojmë babajin tim. Jo, mor, jo, jo, të lutem. Po nuk ti marrë shpura... shpinë babajin tim, ti marrë jo, shpinë mamasime, po, është, po nuk kanë asë gjithë tjilë. Nuk është puna... To, të lutem, të lutem. Ju, ata nuk ju vendot, kursoni, nuk ju vendot kursoni, ti marrë në pronat e mija, ju si keni në mërtuaj. Kjo është, kjo është dyshimi. Fal, nuk shkojnë dot ata, ato që thot Arben Ametaj, nuk shkojnë dot ata. Nuk arrestojnë dot ata, Erjon Velin, se du të akshin arrestu para 4 vjetës për firmën që ka edha i atje. Ka shkelu ligjnë i. Nuk është ma bete i thakti, i thati. Po do e sqaroj edhe i pozicionin e vetë. Pa tjetër, mas 100 vjetës, po. Puna është, po, se ju nuk pranoni të sqaroni pozicionin tuaj. Po, pa tjetër. Babai juaj ka punuar tek pazari i ri, babai im ka qenë gjithashtu ish oficer, ka shitu lule. Ka me një gjithë babai ti ta marrë i sot. Babai im ka të njëjtin pallat, të njëjtin apartament 50 vjetë. Nuk ka një shtëpi në gjithë Lalzit. Kjo është ajo që po them. Shka që po thuj ti, është një lloj fjalësh. Jo, jo, nuk është lloj fjalësh. Fal, se pun babai im e mos ka të lidhë, nuk ka lidhë fare. Unë nuk jetoj me babain tim prej 25 vjet. Ai jeton motrën time. E para, e dyta motra ime, zotëri, ka punuar gjithë jetën me institucione ndërkombëtare dhe punon. Nuk ka punuar një ditë shtet. Një ditë shtet, vetëm institucione ndërkombëtare. Dakor, edhe ka fal Zoti atë motër që kujdeset për ata dy prindër që kam smur, e të mos ma përmend babain. Jo, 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 se kam të lutem. Më vjen keq. E kam smur, të lutem. E kam smur, mos ma përmend, po ta arrestojnë babain tim. Ti marrin pronat çka ka babai im, motrësimet, gjithet e tjerë, mua më kanë këtu. Nuk është çështja. Shqipëria me 4 milion shqiptar plus do bëhet. Nuk është çështja. Ta mercenar, ta mercenar. Që kujtojnë se duke izolu Sali Berishën, e duke intimidu Ilir Metën, do ta shruajnë këtë kom, e kanë shumë gabim. E kanë shumë gabim. Përgjithë do marrin këtu në çdo cep të globit. Në çdo cep të globit. Okay. Do marrin ball për ball.